Ish deputeti Lëvizjes Vedvendosje, Aki Abazi, ka reaguar ndaj shefjes e grupit parlamentar të Lëvizjes Vedvendosje, Mimoza Kusari Lila, së cilës ju publikua një përgjim të kësa jo bisedonte me në nënkryetarin e listës serbe në verit Kosovës, Slad Kosimic. Abazi tha se nuk dyshon në punën e Kusari Lilës si një manipulatore regjur. Ajo është një manipulatore që e ka përdorur gjithmona e lëbin kurti si mash, deklaroj haki Abazi. Në përgjim dhe gjojt të i përmen Mimoza Kusari Lilës një biset të saj me Milan Radojqicin, i kërkuar nga organet e rendit në Kosovë dhe i përfshirë në listën e zezë të shteteve të bashkuarat Amerikës.